Dashuri e ndaluar mundësohet nga Plus, Beauty Line, Golden Eagle. Ka ardhur koha të përfitoni ofertën më fantastike nga Plus. Paketa e re mujore kushton vetëm 900 lek dhe si asnjë paketë tjetër, ju ofron 500 minuta kombëtare dhe ndërkombëtare. Komunikoni me të gjithë njerëzit tuaj në Greqi, Itali, Gjermani, SHBA dhe Kanada. Gjithashtu, përfitoni edhe 100 SMS kombëtare dhe 500 MB internet. Plus, komuniko shumë, shpenzo pak. Flokë totalisht të dëmtuar, të keqtrajtuar, të shkatërruar, shpëtojini me linjën Goodbye Damage nga Fructis me Kerafil. Formula ristrukturuese riparon dëmtimin e një viti me tri aplikime. Për flokë të parezistueshëm, më të qëndrueshëm dhe pa maja të dyfishta. Fructis Goodbye Damage. Garnier, kujdesu për veten. Sa herë që ndihesh i uritur, Për forcë. Për sukses. Për aventurë. Për jetën. Për dashuri. Për kënaqësi. Molto, ajo që kërkoni kur jeni të uritur. Pafundësi dhuratash në rrjetin e dyqaneve Beauty Line Professional deri në 50% ulje. Make-up OG, krem fytyre të linjës Post Quam me ekstrate të trëndafilit të egër, aksesor për flokë, furça qeramik, tharëse ionike për mos djegien e flokut, pjastër qeramik për shkëlqim të thellë të flokut. Na vizitoni në dyqanet e Beauty Line Professional ose në faqen e internetit beautyline.al. Beauty Line Professional. Creatori di bellezza. Golden Eagle organizon lojën e madhe shpërblyese me moton Hap dhe fito. Mblidh shkronjat nën tap, formo emrin dhe fito një nga çmimet e shumta. 20 iPhone 5, 30 televizor LED, 530 arka Golden Eagle, 530 komplete gota shqelqi. Por loja nuk përfundon me kaq. Mblidhni shkronjat nën tap të cilat lexojnë auto, futini në zarf së bashku me të dhënat tuaja personale dhe numrin tuaj të telefonit dhe bëhuni pjesëmarrës në sorteun e madh për të fituar makinën Chevrolet Aveo. Zarfin tuaj dërgojeni në adresën Lindja L, rruga e Kavajës, ish kombinati ushqimor Tiranë. Përzgjedhja e fituesit të makinës do të bëhet drejtpërdrejt në emisionin Zonë e Lirë në televizionin Klan, më datë 2 maj. Ju dëshirojmë fat. Ne tek Bojra Neon besojmë se ngjyra duhet të jetë e bukur dhe rezistente, prandaj vetëm ne ju ofrojmë zgjedhjen e bojës së duhur. Në qoftë se nuk dini se çfarë boje të blini, ejani me ne. Zgjidhni bojën e duhur. Bojra Neon. Sajos, ngjyrë me keratin, me efekt të lartë dhe kujdesje profesionale, e zhvilluar dhe testuar nga parukierët për një ngjyrë që zgjat shumë dhe flokë të përforcuar me keratin. Dhe mund të gjendet në dyqan. Sajos, ngjyrë flokësh profesionale me çmim të përballueshëm. Nga Tokyo, LA, Paris dhe Londër, nuancat moderne nga Sajos. World Stylistic Selection. Luaj Loto për çdo short, të enjte dhe të diel. Bëhu pjesë e promocionit Milioner për një vit dhe mund të bëhesh fitues i 140.000 lekëve të reja në muaj, çdo muaj, për një vit të tërë. Një fitues i sigurt në çdo short Loto, deri në 27 mars. Loto, çdo gjë është e mundur. Dashuri e ndaluar mundësohet nga Plus, Beauty Line, Golden Eagle. Ka ardhur koha të përfitoni ofertën më fantastike nga Plus. Paketa e re mujore kushton vetëm 900 lek dhe si asnjë paketë tjetër, ju ofron 500 minuta kombëtare dhe ndërkombëtare. Komunikoni me të gjithë njerëzit tuaj në Greqi, Itali, Gjermani, SHBA dhe Kanada. Gjithashtu, përfitoni edhe 100 SMS kombëtare dhe 500 MB internet. Plus, komuniko shumë, shpenzo pak. Flokë totalisht të dëmtuar, të keqtrajtuar, të shkatërruar, shpëtojini me linjën Goodbye Damage nga Fructis me Kerafil. Formula ristrukturuese riparon dëmtimin e një viti me tri aplikime. Për flokë të parezistueshëm, më të qëndrueshëm dhe pa maja të dyfishta. Fructis Goodbye Damage. Garnier, kujdesu për veten. Sa herë që ndihesh i uritur. Për forcë. Për sukses. Për aventurë. Për jetën. Për dashuri. Për kënaqësi. Molto, ajo që kërkoni kur jeni të uritur. Golden Eagle organizon lojën e madhe shpërblyese me moton Hap dhe fito. Mblidh shkronjat nën tap, formo emrin dhe fito një nga çmimet e shumta. 20 iPhone 5, 30 televizor LED, 530 arka Golden Eagle, 530 komplete gota shqelqi. Por loja nuk përfundon me kaq. Mblidhni shkronjat nën tap të cilat lexojnë auto, futini në zarf së bashku me të dhënat tuaja personale dhe numrin tuaj të telefonit dhe bëhuni pjesëmarrës në sorteun e madh për të fituar makinën Chevrolet Aveo. Zarfin tuaj dërgojeni në adresën Lindja L, rruga e Kavajës, ish kombinati ushqimor Tiranë. Përzgjedhja e fituesit të makinës do të bëhet drejtpërdrejt në emisionin Zonë e Lirë në televizionin Klan, më datë 2 maj. Ju dëshirojmë fat. Pafundësi dhuratash në rrjetin e dyqaneve Beauty Line Professional deri në 50% ulje. Make-up OG, krem fytyre të linjës Post Quam me ekstrate të trëndafilit të egër, aksesor për flok, furça qeramik, tharës ionike për mos djegien e flokut, pjastër qeramik për shkëlqim të thellë të flokut. Na vizitoni në dyqanet e Beauty Line Professional ose në faqen e internetit beautyline.al. Beauty Line Professional, Creatori di Bellezza. Si të humbisni kilogramët e tepërt në mënyrë natyrore? Pyesni nëse kjo është e mundur. Po, e mundur është. Produktet e natyrës më të shëndetshme dhe më të sigurta janë: mjalti, qumështi i bletës, propolisi, çaj mali, kamomilja, bliri, naneja, kanella, gjumbiri, sherbelja, rozmarini, majdanozi, kurkuma ose shafrani i Indisë dhe dhjetra të tjerë. Tani sigurisht pyesni ku t'i gjeni të gjitha këto produkte. Shumë lehtë dhe thjesht. Të gjitha këto bashkë i vendosëm në një prodhim, në një kavanoz, një kavanoz përplot me shëndet dhe vitalitet, Medobil Gold, mënyra më e lehtë për të humbur 15 kg vetëm për 45 ditë. Mjafton të merrni vetëm një lugë para se të shkoni në gjumë. Derisa ju flini, kilogramët e tepërt fillojnë të treten. Ju flini, flini dhe dobësohuni dhe njëkohësisht përmirësoni imunitetin tuaj. Po, po, duke falendëruar përbërjen natyrore, Medobil Gold përshpejton tretjen, qetëson fryrjet, rregullon jashtëqitjen, mënjanon lëngjet e tepërta, ndikon ndaj hemorroideve, zvogëlon celulitin, ndërkohë trupin e bën më të ri dhe më vital. Prodhimi është i testuar, certifikuar dhe i dëshmuar, i sigurt për fëmijë të rinj dhe persona më të moshuar, Medobil Gold. Por kjo nuk është e gjitha. Për rezultate më të sigurta, Medobil Gold ju dhuron kremin anticelulit nga Urthi, si dhe kremin më të kërkuar dhe më të njohur kundër rrudhave me të cilin lëkura juaj do të bëhet e butë dhe me shkëlqim të plotë. Medobil Gold, kombinim i artë që patjetër do të përmbush pritjet tuaja. Luaj Loto për çdo short, të enjte dhe të diel. Bëhu pjesë e promocionit Milioner për një vit dhe mund të bëhesh fitues i 140.000 lekëve të reja në muaj, çdo muaj, për një vit të tërë. Një fitues i sigurt në çdo short Loto, deri në 27 mars. Loto, çdo gjë është e mundur.